shkruan Bledi Mane. Në foton e parë është gishtim, jo gishti mesit, por gishti i turpit. Kjo njoll, kjo matrikull tregon se unë kam votuar dhe jam i vetmi banor në botën e qytetruar, që ma kushtëzojnë e ma si përfaqin vullnetin tim. Shtete e vendet të tjera që nga Afganistani e deri në Libi, që janë në lufte e konflikte kur votojnë, matrikullohen në përgishta. Unë me gjithse kam 33 vjetë që jetoj në një vend të lirë dhe aspiroj bashkimin evropian, politika e këtushme më fyen e më poshtron me bojrat e turpit. Teknologjia avancon çdo ditë. Ne porosisim edhe pican me prekje ekrani në celular, ndërsa vullnetin e votës në enzin me boj. Një tjetër arsye pse sot pati ka shpak votues. Një tjetër arsye pse braktiset atë dheu, post scriptum. Në fotot e tjera, listat e shteteve që votojnë me gishtin e lyer me boj. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.